Oh, on Nice. Nick, viens lever ton pion. Të e bëma, mos e bëka gjendeshëm, qo një qikë për para. Gjajme qikë babës. Yani no kalo zaten lu. Forza sturo del gol, dai, da. Futuro, so pasmina. Forza! Futuro so pasmina. Ai dai, Cleo. Bom, spet. Forza! Forza! Thank you.
Bravo! Rosso! Nisë, nisë! Mere, ikni, ikni, mere! Ska i gjonë, nuk a i gjonë. Nuk a i gjonë, nuk a i gjonë. Ata duha i habazi tjetë parë. Ta bodo që të të përmarë. He, cënë! He, s'ka, pjo! Ta që në gjajtë për bomit! A, më kësha! Ne, ne! Kave më gjimoje! Para tu na para de. Vai, Sorin. Gorre. Se ngre kokën fare, bura i në futet, se ngre kokën ngre, kokën më qënë. Se ngre të shërësërë, si të të kasë më. Sa di poshë. Dje të dje pas në kjenë të spërkat, pëjnë. Pa frikë qëna, pa frikë! A ty du nëjë do të mazë gjokë, zë topi. Bravo! Vazhdo, vazhdo! O, kërën tira, arbitër, arbitër! E vramë, o! Ima shumë të kërën, zonë! Ujena, atyri, aty, aty kërkoja! Mirë, bomi, mirë, mirë! A ty rrë, bomo! Gjoke! Gjoke, ka e bitri vjetë topi, Gjoke, ka e bitri vjetë topi, Gjoke! Do nga, ljo drejtë në Gjoke! Bravo! Hezik jet! Amore. Ai, dig, dig. Hello. Hey, futu. Bravo. Ja. Doj! Kaj që shumë mirë qëna, shumë mirë! Dullo Gjoke! Abdove që këmë panë, mërë! Doj, ikdi! Asi fajtë!
kena një vit. Loj, loj, loj! E more! Bravo!
shofin ikë shumë. Bravo, bravo. Po tan, po vetëm për atë dobë që funi tash e Bravo Joker. Dikë në para, dikë paçuna. Bravo Gibi. Para, fort, fort. A më përti. Es para bomo, het, het. Es bomo. E noi noi no. Jo, jo, jo. Mai, mai, Cleo, Cleo, sai me prova tu, tu, tu musica Cleo, Cleo. Musica Cleo, mera. Dikni para që dikni! Aja i përtet, aji! Aji, përte, se se shfau! Se për të ba? Mas dona Dante! Puta, puta!
Bravo, Joga! Forza, Ariete, forza! Thank you.
Ata tu jenë testu të vënë në lojna. Kam ty neshë të forta vjeshtë. Ima mire ke me pete. Ka dy bir ramë të kërë në shimorës. Quna, shty një para, më! Tikjo, jo! Tikjo, jo! E të rjetë! E të rjetë! E të rjetë! E të rjetë! Jem e rjetë! O, aty shty, shty! Më së këtëma rjetë aty! Aty, aty të dojtë! Aty e rjetë! Mori! Dalo! Ari, të 3 minuta lojt, kemi luni fort, arë të datë lojt! Po jam ndeshje, pëse? Po! Po, prita dora një gjys do vje, pa ha! Dora një gjys! Skojnë një mojë! Hajde një kronë! Hes, gogjë, gogjë, jetë! Oj! Jemi kështi! Hajde, hajde, hajde! Aty, aty, vik, vik, aty! Aty, rinë, aty! Dhe zdur! Gogjë! Ule, ule! Hajde, hajde. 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 Hajde.
Arnjelo, po marrë me vallulin, të hiqë shokët të marrë. Foli, Arnjelo, foli. Mere, iki, iki, mere! Inga qes, o inga pozicionone, inga sprintrende për mene të shunë! Gjoke, gjoke, gjoke! O gjoke! Qo me qik topin paro! Qo ki shunë? Gjoke, mos u pik, o gjoke, se ke prapa vetë! Hajde! Shkoj në gjoke, shkoj! Në ju lagri! Bravo! Bravo! Bravo!